Dy punëtorë kanë mbetur të plagosur në një aksident në punë në Lezhë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 10 të paraditës së të premtes në një objekt privat në ndërtim në fshatin Ishull-Lezhë. Sipas të dhënave, dy punëtorët u rrëzuan duke rënë nga një lartësi e konsiderueshme pasi soleta u shemb në momentin kur po hidhej betoni. Të plagosurit u dërguan për ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Lezhës, ku njëri prej tyre mësohet se ndodhet në gjendje të rëndë pasi ka pësuar fraktura në disa pjesë të trupit. Në lidhje me ngjarjen, policia nisi menjëherë hetimet, ndërsa mësohet se objekti që po ndërtohej për shtëpi banimi ishte me leje ndërtimi e dhënë nga bashkia Lezhës.